Une kam vetëm një hallë të krejtë kjo, se kam hallën e armatimit për deri sa është NATO gjithë këndej, po mos rastësisht në shqiptarve po na humbë ajo dashuria ose inspirimi i brendshëm për të kënduar atë këngën deri te Mulla Kuqe ose për të kënduar Çameris, sepse ne historikisht patriotizmin e kemi treguar vetëm përmes vargut të këngëve. E pësa është kur Shqipëria nga 98.000 kilometra në 28.000, për ne asë njëherë s'ka posë rëndësi. Kështu që falë natës, ndash ne një 5, ndash 15, ndash 7, ndash 18, asë nuk paraqet kur farë rëziku Vučići për Kosovën, asë për Shqipërinë, asë për Malin e Zi, sepse vetëm një ushtar amerikan me qenë krejt këto teritore, Vučići mund të shoh vetëm ëndër me sulmu Kosovën, ose Shqipërinë, ose dikën tjetër. Ajo që mu më dhamë shpirtërisht është përçarja jo në brendshme si Shqiptar, dhe po e mbyllë që nuk e kuptojmë qka është politika e jashtme dhe qka është politika e brendshme. Ne duhet bashkohemi në politiken e jashtme, të mbrojmë interesin e kombit tonë. Në politikën e brendshme mund të bëhemi copë-copë, por ne njësoj e shohim, si jashtë, si brenda, kështu që kjo pak më shqetëson si qytetarë. E qartë.